Shkëlqim Milaku. Mësimi I anglishtes në nga klasa e parë në Kosovë. Mësimi I gjuhës angleze nga klasa e parë në Kosovë është një hap I ri sfidues për arsimin fillor bërtham, apo është një propozim për të na sfiduar dhe ngarkuar plan programin obligativ të niveli bazik, të shkollimit fillestar dhe thelbësor në shkallë vendi. Andaj, duke ju referuar kornizës së kurrikulës një të arsimit para universitar të Republikës së Kosovës, ku thuhet, gjuha angleze fillon nga shkalla e parë dhe mësohet deri në klasën e fundit të shkollës së mesme të lartë. Në shkallën e parë kjo gjuhë mësohet kryesisht nëpërmjet lojës, vizatimeve dhe këngëve, për të vazhduar me leximin dhe shkrimin në shkallët e tjera të kurrikulës. Gjuha angleze në nivel shkollës së mesme në dy shkallët e fundit të kurrikulës do të mësohet si lëndë e aplikuar në fushat e tjera dhe kjo sidomos në shkollat e arsimit profesional 2. Mësimi I anglishtes në klasën e parë qen ka planifikuar kryesisht nëpërmjet lojës, vizatimeve dhe këngëve për të vazhduar përforcimin me lexim dhe shkrim në shkallët e tjera. Mirë po, duke u bazuar në plan programin, programi I lëndës së gjuhës angleze për klasën e tretë e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës së Shqipërisë, e cila gjuhën angleze e ka menduar të hynë si lëndë obligative nga klasa e tretë, ku në atë program thuhet, në kuadrin e reformimit të sistemit tonë arsimor për përmirësimin dhe përshtatjen e tij më shumë me sistemet përkatëse evropiane, zbatimi I një metodologjie më aktive më pranë interesave të nxënësit, mbështetur nga përvoja pozitive të krijuar nga përfshirja e mësimit të gjuhës së huaj në ciklin e ulët, gjuha e huaj angleze do të mësohet si gjuhë huaj e parë në shkallë vendi, duke filluar në klasën e tretë të saf të arsimit nënvjeçar 3. Një vendim të ngjashëm nga ai I citatit të dytë është paraqitur dhe menduar edhe nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës në Maqedoni. Në program mësimor të tyre të institucionit në fjalë thuhet, lënda e gjuhës angleze si gjuhë huaj e parë. Një kjo fjalë është e përdorur gabimisht si risimtari e parsyeshme, sepse në vend të saj do të duhej të përdoret fjalë që semantikisht ka zënë vend në shoqërinë tonë si fjalë e përbër kuptim plotë që është e njohur plan program. Dy korniza e kurrikulës së arsimit para universitar të Republikës së Kosovës, Prishtinë 2011. F38. Tre luan me mushi, programi I lëndës së gjuhës angleze, klasa e tretë, Tiranë 2005. F3. Është e përfshirë në planin mësimor për arsimin fillor nëntëvjeçar në të gjithë tri periudhat zhvillimore në arsimin fillor nëntëvjeçar duke filluar nga klasa e parë e deri në fund të arsimit fillor 4. Për të pasur model krahasimi me shtetet fqinje për përdorimin e gjuhës angleze, konsiderojmë se është e mjaftueshme paraqitja e dy vendimeve të ministrive në fjalë, njëra nga klasa e tretë, kurse tjetra nga klasa e parë, të cilat e kanë planifikuar në shkallë vendi përfshirjen e anglishtes. Andaj, duke I kuptuar rrethanat socioekonomike në vendin tonë dhe ato të infrastrukturës së përgjithshme të arsimit në Kosovë, nuk e paraqesim si të arsyeshme për ta krahasuar me ndonjë shtet evropian apo me gjerë, se nga cili vit akademik ata e kanë menduar gjuhën e huaj të dytë për t'u përdorur në shkallë vendi. Korniza e kurrikulës së arsimit para universitar të Republikës së Kosovës në faqe 29 paraqet përmbajtjen e arsimit fillor, IV, I cili mendim është I përgjithshëm dhe nuk është I saktësuar se çka duhet punuar, mësuar dhe arritur nxënësi në klasën e parë deri në klasën e 5. Në vazhdim paraqes një mendim I cili nuk I përgjigjet mundësisë së realizimit sociokulturor real as për gjuhën angleze dhe as për gjuhën antare, shqipe, si gjatë nivelit të arsimit fillor puna edukativore arsimore për që ndrohet në përvetësimin e shkrim-leximit themelor, në vendosjen e një baze të shëndosh për zhvillimin njohës socioemocional dhe motorik. Kujdes të veçantë I kushtohet zhvillimit të personalitetit të fëmijës dhe qëndrimit pozitiv ndaj të nxënit si bazë për zhvillimin e shprehive themelore për të nxënë, mësimi për të nxënë. Kjo kurrikul paraqet mendime të ndryshme kontrastive dhe të pamenduara apo studiuara si duhet. Në faqe 38 thuhet, gjuha shqipe për nxënësit e komuni, teteve jo shqiptare mësohet që nga shkalla e dytë e kurrikulës. Mirë po, gjuha e dytë fillon të mësohet në shkallën e tretë, klasën e 6. Si gjuhë e dytë mund të jetë, njëra nga gjuhët e mjedisit, gjuha serbe, boshnjake, turke, zgjedhja e lirë e nxënësit dhe ose gjuhë gjermane, gjuhë frënge, gjuhë italiane dhe të tjera.
Këtu, ku bëhet fjalë për pakicat që jetojnë në Kosovë, që janë të komunitetit jo shqiptar, mund të interpretohet se nuk janë të detyruar ta mësojnë gjuhën angleze. Mirë po, kontrasti i dytë dhe as pak i logjikshëm është për komunitetin jo shqiptar, sepse ata gjuhën e dytë mund ta mësojnë nga shkalla e tretë. Për ne shqiptarët, shtrohet pyetja, pse nga shkalla e parë? Pjesa e vështirësive apo dallimeve të paraqitura na mundësojnë hapjen e dilemave se kjo kurrikul duhet rishikuar, veçanërisht ku bëhet fjalë për gjuhët, qoftë hamtare apo për gjuhën e dytë, në këtë rast për anglishtën. 4. Ministria e Arsimit dhe Shkencës, Maqedoni, Shkup, 2008, Programi Mësimor, Gjuhë Angleze, F4. Në klasën e parë, në Kosovë është menduar se gjuha angleze mund të mësohet përmes lojës, vizatimeve dhe këngëve. Këto fjalë orientuese mundësojnë krijimin e disa pyetjeve diskutuese si. Fëmijët në klasën e parë, a mund të përballojnë, konceptojnë dhe zhvillojnë lojën, të vizatojnë dhe të këndojnë në gjuhën angleze? A kemi plan program, nga mashti, të detajzuar, i cili i parashet tekstet e mundshme dhe të pranueshme si objektive? A kemi kuadër mësimdhënësisht të përgatitur për këtë nivel dhe a jemi duke menduar për krijimin e tyre? A do të anashkalohet interesimi i mësimit të gjuhës shqipe, normative, duke pasur parasysh se nxënësit flasin trajtat dialektore të tyre? Këto pyetje dhe të tjera të ngjashme meritojnë përgjigje argumentuese në vazhdim të studimit, por edhe analizë studimore në nivel të lartë shtetëror. Në klasën parë, nxënësi apo nxënësja mund të mëson për t'i shqiptuar fjalët e dikujt që i ka dëgjuar, qofshin në gjuhën angleze apo në ndonjë gjuhë tjetër dhe mund të mëson përmes vizatimeve, lojës, këngëve etj. Mirë po tani ato do të kenë një ngarkesë të dyfishtë, sepse do të kenë edhe gjëra të ngjashme nga lënda e gjuhës dhe amtare. Mësimdhënësi do të ketë shumë vështirësi për ta realizuar vitin akademik në një situatë të tillë, ku plan programi nuk është e detajzuar saktësisht për shkallën e parë, mirë po nuk kemi akoma tekste orientuese në shkallë vendi, për të orientuar në realizimin e programit javor, mujor dhe ati vjetor. Andaj, ligjëruesit e lëndës së gjuhës angleze do të duhet të jenë të drejtimit mësimor dhe njëherëz i njohës i mirë edhe i gjuhës amtare, në mënyrë që lojën, vizatimin apo ndonjë aktivitet tjetër. Në raste të caktuara ta krahasojnë kuptimisht atë me aktivitet në gjuhën shqipe. Interesimi i mësimit të gjuhës angleze nuk konsiderojmë se do ta rrezikon interesimin e mësimit të gjuhës shqipe, mirë po në shoqërinë tonë kemi edhe një pengesë mjaft serioze për moshën e fëmijëve të klasës së parë. Ata vijnë dhe jetojnë në zona të ndryshme ku flasin trajtat dialektore, dhe në kohën kur për herë të parë ballafaqohen me mësuesin, detyrohen të përshtaten në ndryshimet e lehta dhe të lehtë kuptueshme të shqipes standarde mirë po. Pikërisht në atë kohë, ata fillojnë ta mësojnë gjuhën e dytë, në këtë rast anglishtën. Kështu që, këtu fillon krijimi i ngarkesës psikofizike të fëmijëve. Mësimi i gjuhës angleze në klasën e parë është mjaft i vështirë për tu. Realizuar për disa arsye. A mungon plani dhe programi i saktësuar për këtë nivel në shkallë vendi? Ai i punuar nga mashti duhet ripunuar dhe ristudiuar. B. Mungon infrastruktura e brendshme për realizimin e orës mësimore. Sa mungojnë mësimdhënësit e kualifikuar për këtë mosh? Dhe vështirësit e punës së vlerësimit janë dhe do të jenë të mundshme si ato diagnostike, formative, i jashtëm, i nxënies, parashikues, selektiv, sumativ, holistike etj. Këto mënyra të vlerësimit janë të vështira të vlerësohen edhe kur nuk mungojnë kushtet standarde të mësimdhënies, por të mos flasim për fillimin e qëllimit ton, ku dihet fakti i standardit ton arsimor. Këto arsye dhe shumë të tjera mund të paraqesin një fillim të vështirë dhe sfidues për të realizuar. Studiuesi i zellshëm Vesel Nuhiu ka thënë, çdo gjuhë që pranon elemente të huaja gjuhësore, qoftë fjalë, qoftë emra, po thuaj më njëherë, e me siguri pas një kohe, fillon të bëjë përshtatjen e tyre sipas sistemit fonologjik dhe gramatikor të saj. 5. Andaj, në qoftë se është menduar të mësohet anglishtja përmes lojës, vizatimit, këngëve dhe aktiviteteve të tjera na kujton studimin e studiuesit Leonard Blumfield me temë të huazuarit intim. A i ka paraqitur një studim të detajzuar duke i dalluar raportet e gjuhës superiore, mbizotëruese dhe inferiore apo të ulta. Si gjuha, ashtu edhe kultura në përgjithësi e një shoqërie, rallëherë është dëshmuar se janë të mjaftueshme për vetë vetën.
për këtë synim është dëshmuar në studimin si ndikojnë gjuhët mbi njëra tjetrën të autorit Eduard Sapir. Autori në fjalë ka dëshmuar me kontributin e tij për rolin dhe funksionin e huazimeve. Qysh në vitin 1886 Herman Paul vuri në dukje rëndësinë e çështjeve të huazimeve. Andaj, raportet e gjuhës shqipe me ato të gjuhës angleze janë kontrastive. Shqipja siç dihet është familje në vetë dhe e lashtë, kurse anglishtja buron nga gjermanikishtja. Të dy gjuhët në fjalë kanë ngjashmëri dhe dallime ndërmjet tyre. Siç dihet, shqipja ashtu si i shqipton fjalët, fjalit gjithashtu edhe mund të shkruhen, mirë po kjo nuk është e ngjashme me anglishtën. Fjala shkruhet p-s-r. Bëk dhe shqiptohet. Bëkë, ndryshe në krahasim me shqipen, e cila, të njëjtën fjalë. Shqiptuese mund ta ketë bukë, por me kuptim krejt tjetër. Këto dy fjalë, fëmia apo fëmijët në klasën e parë nuk e ka lehtë t'i dallojnë kuptimisht, sepse e para përshkruan librin për ta lexuar, kurse shqiptimi i krahasuar në gjuhën shqip tregon për bukën që shërben për t'u ngrënë. Fjalë të ngjashme në shqiptim dhe dallimet e tyre kuptimore ndërmjet dy gjuhëve në fjalë ka shumë dhe janë sfiduese për mësimdhënësin për t'i bindur mësimdhënësit për dallimet e tyre kuptimore. Dallimet strukturore janë shumë shpesh të thella ndërmjet shqipes dhe anglishtes qoftë në konceptin leksikor apo edhe atë gramatikor. Për fjalën e fundit, dihet fakti se ata nuk do të mësojnë, por nënkuptohet mësimi i saj. 5 Shaqir Berani, Gjuha Shqipe 3, Prishtin, 1987, F51. Realizimi i mësimit të gjuhës angleze në klasën e parë do të jetë mjaft i vështirë, sfidues i brezave të ardhshëm, për ta ruajtur dhe mbrojtur gjuhën shqipe. Mësimi i gjuhës angleze nga klasa e parë është një rrugë e garantuar për të siguruar fjalë të huaja, të anglishtes, në gjuhën shqipe dhe mbi gjitha pamundësia e fëmijëve për t'i përballuar ngarkesat psikofizike që do t'i kenë në klasën e parë në moshën thelbësore të tyre.